duhet të them një konkluzion juridik i cili është shumë shumë i rëndësishëm Po. për detyrimet që ka qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar për të garantuar barazinë fetare, lirinë dhe barazinë e besimit. Pra, kjo është parim bazë i kushtetutës, të cilën çdo qeveri, pavarësisht nëse votohet majtas apo djathtas, janë të detyruar ta garantojnë. Dhe barazia e besimit dhe toleranca dhe bashkëtesa fetare janë perifrazuar qoftë në preambull, qoftë në dispozitat kushtetuese. Dhe shpallja e një shteti jo vetëm fetar të një feje, po të një sekti brenda një feje, prish të gjithë balancat e harmonisë fetare. Madje edhe vetë doktrina e tyre, që është Haxhi Bektash Veliu apo Reshat Bardhi, në bazën e filozofisë të tyre kanë Kuranin, hadithin, që do të thotë thënjet e profetit dhe pesë shtyllat e islamit. Dhe në këtë kontekst, do të thoja që krijimi i një shteti, të një sekti fetar, qoftë ky brenda fesë islame, qoftë ortodokse apo katolike, nuk bën gjë tjetër vetëse e vendos në pozita të pabarabarta, që do të thotë vetë shteti investohet më shumë ndaj një sekti fetar. Pra, vetë shteti e shef me syrin e nënës, po thua. Me prioritet, po, pa diskutim. Dhe në këtë kontekst prish balancat kushtetuese. Tani të vinë të çështja që është pyetja e madhe që çdo qytetar e ka në mendje. Tani unë kam një pyetje për gjithë publikun. To. A fiton Rama personalisht, politikisht, apo si parti me këtë tezë që ka hedhur, po, apo humbet? Po. Tani, unë mendoj që çdo lider politik, jo i një partije kaq të madhe, që është partia kryesore dhe mazhorant në Shqipëri, po edhe një partije simbolike, di të bëj llogarit dhe të sondoj publikun, që do të thotë testoj, nëse me një ide që ai hedh fiton apo humbet. Dhe çdo kush është koshien që me këtë ide që ka lançuar Rama, edhe socialistët janë kundër. Janë të gjithë fetë kundra. Janë muslimanët, janë katolikët, janë ortodoksit, madje dhe vetë Bektashit, unë dëgjova një nga përfaqësuesit e kryegjyshatës, i cili deklaroi shumë bukur, o tha, ne s'kemi marrë pronat tona akoma, brenda në Shqipëri. Qeveria në qoftë se ka kaq interes në radhë parë herë ti kthej pronat me këtë. E dyta, ne kemi thënë Kosovë dhe Maqedoni, që kemi territoret shqiptare nuk na njohin. Nuk na njohin tha as pronat, nuk na njohin as politikisht dhe juridikisht. Pra, në gjithë këtë ide, Rama, po dal prapë te pyetja që i kam bërë publikut. Ka aq mjete për të llogaritur që 99% e publikut në Shqipëri janë kundër kësaj ideje. Jo, tani, nuk, jo, në, le prit, ta. Prit, sa shumë rëndësishme kjo. Te sondazhi, kemi bërë një sondazh, jo, me që një të sondazhi, jo 99%, sondazhi lutem regjia ma mundëson. Po, sondazh, 80%, 70%. Ja, ku kemi dhe këtu Zaloshin e përshëndes, mi mbrëma Zalosh, ja. Të drejt e vlerësojnë iniciativën 19.5%. Falë, se unë nuk e... Falë, se nuk e kisha parë sondazhin. Okej, të gabuar e vlerësojnë 69%. Nuk e di 11.5%, totali votave 6.120. Në ta shohim dhe në fund e emisionit, po kjo është... Tani, ta them dhe fjallën e fundit unë për para se tja apësh Zotit Zalosh. Po. Tani, një kryeministër, i cili është një nga politikanët që punon më shumë me media,